Miqë ta një reportit, jemi përsëri së bashku në emisioni Shtypi dhe Ju me pak minuta vones për shkak të kronikave të shumë të edicionit informativ. Filojmë me titujt kryesor të gazetës Shqiptara.com. Padia, Dashamir Peza kërkon pronat e bab Myslymit. Deputeti hap gjyqë për njojën e pronësisë të tokave të marë në 1926 nga reforma agrare, që dikur kanë qenë pronat të babajt të ti. Mund ta lexoni materialin e plot në faqen 10. Me që qëndrojmë nga lufta ekskluzive dhe dosier, Miladin Popovic janë përgjegjës për vdekjen e Qemal Stafës në faqen 16 dhe 17. Progres raporti, Komisioni Europian vlerësim për qeverin bojkoti opozitës shqetësues. Rama, nuk dim se që kërkon opozita, Basha në Bruxell nuk shkohet pa ne. Protesta rebelohet Lazarati, dhun dhe gur ndaj policis në faqen 11. Uzimi, Tiran, hapet konkursi për 13 drejtorët e gjimnazeve në faqen 9. Satir politike nga Arben Duka, Shqipria sot, pjesa e 7 në faqen 20. Koment nga Altin Kreka, një rilindje për partin demokratike në faqen 15. Koment nga Fatos Qoqoli, skandalet seksuale dhe etika publike në faqen 15. Do të kalojmë ke titujt kryesor të gazetës Panorama, hetimi në shish, përgjimi deputetve, zbardhet raporti sekret. Emisioni Opinioni Fevziu zbulon të dhëna dhe disa nga emrat që përmende në raport. U survejuan indirekt 25 deputet të majt, në faqen 5 materiali i plot. Rama inkurajim qeveris, Basha Rama të bëj me a kulpa. Raporti Komisionit Europian ka progres, duhet dialog në kuvend. Mund të lexoni të plot në faqen 2 dhe 3 atë që ju sugjeron Panorama nga Progres Raporti. Flet shkrimtari Ben Blushi. Blushi fiton çmimin Europian të letërsisë me Otellon në faqen 21. Luan Bregasi, paketa fiskale 11 kërkesat e Business Albania. Ndërhyn blindat pas protestës 4 të plagosur, nxënësit largohuni nga fshati po na terrorizoni. Thirrje në Facebook, nxënësit e shkollës sulmojnë me gur policinë në Lazarat, foto nga zhvillimet e djeshme në Lazarat, materialin e plot në faqen 10 dhe 11. Ska përballje, dëshmitari i Frokut sëmuret në gjykat në faqen 13. Ardian Civici, pse u hetosën në të bëhet Universiteti i Biznesit në faqen 9. Nga rubrika Opinion, pse ekonomia ka nevojë të ushqehet nga ish-ministri Arben Male. Reforma në drejtësi dhe dokrat e hinit nga Fabian Zhilla, Opinion në faqen 16. Luciano Boci, aman, aman. Pra aman, kujdes aman autoritetin e medjave audiovizuale nga deputeti Partisë Demokratike në faqen 17. Rëfimi i skraparit, Enver Hoxha kërcënoi inxhinierët e naftës, planin ose xhanin, në faqen 18 dhe 19. Do të kalojmë te e përditshmja koha jonë. Trafikantët nxitën rinin në Lazarat, titulli i madh, editoriali në faqen 3. Kryeministri Rama dhe ambasadorja e re e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vllahutin. Foto nga konferenca e shtypit dje pas dorëzimit të Progres raportit. Sonte në orën 21, emisioni Opinion të Blendi Fevziut, lista dhe fragmente nga bisedat e politikanëve të përgjuar nga shish. Raporti sekret i Komisionit të Sigurisë Kombëtare për Përgjimet dhe Shërbimet Informativ do të publikohet i plot në emisionin e gazetarit një orë mbrëmjen e sotme në orën 21. Raporti i BE-s, Basha në BE nuk shkohet me në BE shkohet me opozitën. Rama nuk e dim çfarë kërkon Partia Demokratike 2, 4 dhe 5 faqet. Vendimi, rregullat e reja, procedurat për hapjen dhe mbylljen e shkollave në faqen 16. Reagimi, shkarkimet në arsim, ministria, mësuesit e historisë do japin më kimi në faqen 7. Alarmi, raporti i BSH-s, biznese dhe individ të zhytur në fajde në faqen 6. Vlerësimi, Blushi fitoi këtë çmim me romanin Otello, Arapi i Vlorës. Ben Blushi shpallet fitues i çmimit European Union Prize of Literature, i literaturës pra. Rubrika Shëndetësi, Opinion, Lut Basha të pret vllazën Huta, nga Kristo Mërtiri në faqen 9. Koment, Çamëria dhe filozofia politike e Rugovës nga Hyçmet Xane në faqen 10. Këto ishin titujt kryesor të gazetës
Koha jonë do të kalojmë ke e përditshmja Shqip. Më kërkojnë 10 shekulli. Uj kërkojt rritja e çmimit. Kryetari entit Avni Dervishi konfirmon për shekullin kërkesat e shoqërive. Nëse pranohen propozimet, vendimi për rritjen e tarifës për një pjesë do të hyjë në fuqi në janar, pjesa tjetër në mars të 2015-s, lexoni në faqen 13 Miril Datilin. Pritja e popullit. Batutat me qarje hallës në zyrën e deputetit Pandeli Majko. Ish kryeministri kthen në stre vorë fnore, zyrën e sit Baskiake numër 5. Qindra njerëz gjen zgjidhje nga vëllai i tyre Majko. Hallexhin vin nga një sit e tjera, por edhe nga Tropoja. Materialin e plot në faqen 4 dhe 5 dhe një foto e ish kryeministrit Pandeli Majko. Dosjet verifikimi i statusit të nëmpunësit, afati shtyhet deri në tetor në faqen 13. Incidentin nxënësit e Lazaratit godasin me gur policin, asnjë arrestim në faqen 10. Opinion nga Zef Shtjefni, familjarët e Berishës, parat dhe pushtetin. Në faqen 8, Elbasan përdhunoi mbesën e mitur në Greqi 35 vite burg dajës për incest. Ishte dënuarit politik 1432 persona që marrin këstin e parë në faqen 17, 18 dhe 19. Progres raporti, vlerësime për qeverin kritika opozitës si pas gazetës Shekulli. Frank Deda, Basha mësboj se i shërbeva Sokol Oldashit. Ish kryeinspektori transporti rrugor sot i papun, rëfen se si e kreu, se si kreu i PD-s i ktheu shpinën atij dhe gjithatyre që punuan me ish rivalin. Si u financua nga krye bashkiaku, greva u rrit dhe si hape brënda tendave nën udhëheqjen e Bashës. Në faqen 14 dhe 15, stadiumi inaugurohet Elbasan Arena, Rama i bën gol Berishës, portierit Berisha pra, por simbolikisht synohet për një deputet të zakonshëm të Partisë Demokratike. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Shekulli, do të kalojmë ke e përditshmja Shqip. Në qendër të vëmendjes së gazetës Shqip, Rama, reforma në kuvend jo në trueza. Zyrtarizohet progres raporti i Bashkimit Evropian, fyle, bojkoti shqetësuar, kryeministri, se kemi kuptuar akoma që kërkon opozita, Basha, gati për dialog. Do të marrin pjesë në konferencët e presidencit, por ato janë plotësuese. Raporti i Komisionit Evropian dhe përvjetori i qeverisë opinion nga Skënderi Minxhozi në faqen 9. Qeveria të rregjë vendimin për regjistrimin e kodeve IMEI, reagimit pas pezullimit nga gjykata kushtetuese në faqen 4. Rebelohet Lazarati, sul ndaj policisë, foto nga zhvillimet e djeshme, gur mbi patrullën, dëgjohen edhe krisma. Dy like në Paris, pra dy pëlqime në Paris nga Arbër Zajmi në faqen 8 opinion. Bitraj do të tregoj sekretet e thesarit, pas ndryshimit të akuzës i shefi i parave kërkon të dëshmoj përsëri. Prokuroria kërkon rikthimin në burg të fulanit. Skandali seksual çohet në gjykat ish sekretari i deputetit Saranc bardhë dosja në ngarkim të Agron Canes. Fituesi i Tiranës ylli pata opinion në faqen 9. Serbia mbyll kufirin për shqiptarët nuk ka siguri, ndeshja e futbollit shndrohet në betejë politike në faqen 22. Çmimet sot jepet Nobuli në letërsi, kandidatët dhe shanset mund t'i lexoni në faqen 21 të gazetës Shqip. Sondazhi i Bankës Shtetit ka rënë të ardhurat e familjeve, buxhetet kuren në 4%. Ku merren borxhet? Pra nuk merren brenda institucioneve të regjistruara. Do të kalojmë ke e përditshmja dita. Kryengritja e Spartakut nga Mira Kazhani. Spartak Ngjela, keni dhe një foto të montuar të avokatit njohur. Spartak Ngjela një bisedë padoreza, sistemi i drejtësisë, misioni kyç i Ramës. Pse lëvizja socialiste për integrim nuk duhet të frenoj asnjë iniciativë të tij? Eksperti nga jashtëpëtimi i financave shqiptare, thotë avokati i njohur. KLD-ja në dorë të Kim Jong-ut, shqiptar që drejtohet nga impulset seksuale. Që Rama të mos zgjënjej ortekun popullor që e votoi, majoranca duhet të transformoj gjyqësorin. Në fakt gjyqësorin do të kemi sot dhe jurin e qytetarëve në gjyqësorin ton nëse sipas jush është e arsyeshme. Pro bankierit Blejer. Financat tona ka nevojë për ekspertizë moderne, intervista në faqen 2 edhe 3.
Se nuk jam anti-musliman, musliman duhet jetë, ta korrigjojnë. Analiza nga Viktor Male, për te një reagimin ndaj Max Vele, zoti, cili do qoftë emri ti, nuk ka nevojë për ushtar e ushtri, po për ndjekës të këshillave të ti. Në faqen 7, procesi çfarë thot VKM-ja e pas bardhur për statusin e nënpunësit civil. DAP, Departamenti Administratës Publike, institucionet shtetërore duhet të deklarojnë gjendjen brenda 30 tetorit në faqen 5. Postierja 57 vjeçare që ka 38 vjet në zanat, personazh Qanie Kurti, në faqen 12 dhe 13 keni një foto të postierës i bie historike. Zgjimi i dhimbshëm i Lazaratit normal nga Alqi Kociko në faqen 8. PD, prurjet e reja të rëkeve të vjetra nga Sokrat Abilaj në faqen 11. Arsimi i lartë, testi dytë për fituesit e maturës të gjuhët e huaja. Do të kalojmë të Gazeta e Sportit. Kris për bileta, titulli i madh. Rebelojnë tifozët, dalin në shitje shumë pak bileta në Elbasan dhe Tiranë. Rama gol, Berishës. Kryeministri Rama më në fund e hapi portën edhe Berisha, Duka, shpresojmë që stadiumi të jetë fatësjellës për ekipin. Cana, japim shpirtin në fus, kjo fanet vlen shumë për ne. Inaugurohet Elbasan Arena. Keni dhe fotot e djeshme të inaugurimit, kur zoti Rama i bën gol Berishës, por jo Berishës të politikës për portierit. Kërcënimi, albanski, navanski, negi, Serbia provokon sërish, shqiptarë zbatoni kushtet ose nuk vini fare. Është e shkruar me siguri sërbisht aty. Rama trëm Debiazin, trajneri driblon pyetjet. Alikaj gol në Mishore, Shkëndërbeu barazon Dajaninës. Faqen 6, të kujt analizojnë situatën, ja pse nuk po shënojnë shumë. Në faqen 7, Ozil trondit Arsenalin do qëndroj jashtë fushave për 3 muaj. Mes fushori Arsenalit ka pësuar një dëmtim të rënd dhe bëhet problem për trajnerin Wenger. Në faqen 12, Zikaltrit, Mazzari ikë nëse Interi nuk arrin Championsin. Në faqen 9, Serie A, Angli, Hoxion i bindur për fitore ndaj San Marinos dua goleat në faqen 11. Spanjë, Del Bosco besoj te Diego Costa do shpërthejmë në faqen 10. Do të kalojmë ke opinionet e ditës të nderuar miq të Anjë Reportit, të cilat ja u sugjerojmë ti lexoni sigurisht duke lënë në zgjedhjen tuaj fakultative. Nga gazeta Koha Jon, editoriali i kësaj gazete pa emër, pra i redaksisë, trafikantën nxitën rinin në Lazarat. Ju sjellim në vëmendje një pasazh. Arsye e dytë e protestave në Lazarat duhet kërkuar edhe në konjunkturat lokale të politikës. Kreu i kësaj komune akuzohet nga policia e shtetit për lejimin kultivimin e lëndëve narkotike dhe zyrtarët e opozitës kanë denoncuar gjithmonë mënyrën se si ndërhyri policia e shtetit në Lazarat. Pra një analizë për analizë politike për zhvillimet e fundit por dhe të përparmen në Lazarat mund ta lexoni në faqen 3 të Koha Jon. Nga gazeta Panorama, Arben Male, ish ministri socialist, pse ekonomia ka nevojë të ushqehet? Bllokimi total edhe për një kohë jo të shkurtër jep efekte negative në rritjen ekonomike dhe përkeqëson mbledhjen e të ardhurave, deficitin dhe borxhin. Eliminimi i çdo risku që nëse rritja ekonomike e parashikuar në buxhet është më e vogël, të përkeqësohet mbledhja e sforcuar e të ardhurave. Kjo dëmton jo vetëm biznesin. Një analizë për politike mbi ekonominë dhe zhvillimet, incentivat e saj në faqen 16 të gazetës Panorama. Do të kalojmë ke opinionet e gazetës shqiptarja.com. Altin Kreka, një rilindje për PD-n. Një shembull ka, Rama e mori PS-n gjysmë të kalburet për çar dhe me autoritarizmin e tij e ndryshoi tërësisht, duke e rikthyer në pushtet. Fal edhe aleancave të duara pas dy mandatesh. A do të jetë kjo mënyra e rilindjes së PD-s, pyet Kreka? Kjo nuk dihet, por e sigurt është se nëse PD nuk nis të heq nga kurizi i të kamurit të korrupsionit, do ta ketë shumë të vështirë në garat e ardhshme elektorale. Mund ta lexoni analizën e Krekas në faqen 15 të gazetës shqiptarja.com. Nga gazeta Shqip,
kemi Skënder Minxhozin në faqen 9 opinionet, raporti i Komisionit Europian dhe përvjetori i qeverisë. Dialogu politik që kërkon sot Bashkimi Europian nuk është një fikshën në rastin shqiptar. Nuk ka qenë kurrë i tillë. Kjo është një çështje parimore që ka të bëjë me kredibilitetin e reformave që ndërmerr vendi dhe e gjatësinë e hapave që hedh demokracia shqiptare. Analizën e plotë të kësaj sekuence e keni në faqen 9 të Shqip nga Skënder Minxhozi. Ylli Pata, fituesi i Tiranës. Koalicioni i Majt mori 3 mandate kundrejt 4 mandateve të Studiatën, me një rezultat të përcaktuar nga KQZ pas konstatimit të problemeve në proces verbalet e KZAZ-ve. Një analizë për ekuilibret elektorale në raport me kryeqytetin nga Ylli Pata në faqen 9 të Gazetës Shqip. Kjo ishte pjesa e parë e emisionit Shtypi dhe ju, pra mbaruam me Shtypin, tashi do të kemi pas spoteve publicitare gazetën elektronike të qytetarëve me nevojën ose jo sipas jush të inserimit të gjyqtarëve qytetar. Pra në trupat gjykues të ketë qytetar të thjeshtë të cilët të përcaktojnë fajsin ose jo të panderove, pastaj sigurisht duhet ketë interpretim juridik. Spotet publicitare. Ne sjellim në vëmendjen tuaj një praktikë gjyqësore të provuar tashmë në shtete shumë të zhvilluara, si që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Anglia, ka raste Suedia e dhe tjera, këto gjëra mund t'i trajtojnë ekspertët dhe fushës. Por ne sot ju pyesim, ju çdo njërin për jush në mendim të lirë qytetar pa dallim. Besoni ju se ne si shoqëri politike mund të përshtatim përfshirjen e juristëve qytetarëve të thjesht në gjykata? Sigurisht nuk po pyesim nëse mendoni se duhet. Por ne pyesim në mendoni se ne jemi aq të matur sa ta përshtatemi gjë të tillë. Dhe sigurisht si shoqëri politike, që do të thotë përfaqësimi politik, përfaqësimi juridik ligjor edhe përfaqësimi qytetar, a do të mund ta bënte një gjë të tillë. Pra në mënyrë realiste, racionale, çdo njëri prej jush, pa dallim fe, krainë, ide apo partie politike, në 04-31-47 mund të telefonoj dhe sjell mendimin e tij të lirë nëse gjykon se ne jemi shoqëri e pjekur për ta bërë një gjë të tillë. Përshëndetje. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë të nderuar miq në emisionin tuaj duke ju pyetur, a besoni ju se mund të përshtatim ne jurinë e qytetarëve në gjykatat tona, ku gjykatësit pasi të marrin mendimin tuaj të qytetarëve të përzgjedhur në bazë disa kritereve morale dhe qytetare, ata të vendosin nëse është i pafajshëm sipas ligjit apo i fajshëm sipas ligjit, por fajsin parimisht e vendosin qytetarët duke ndjekur seancat gjyqësore. Përshëndetje. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë në pritje të opinionit tuaj të lirë. Lusim çdo njërin pa dallim fe, krainë, ide apo partie politike. Besoni ju se po, përshëndetje. Përshëndetje Zotri. Mirë se erdhët. Urdhëroni. Hera pa që morën emisionin të gjuhë. Në shumë kënaqësi, mirë se erdhët. Do të doja të thoja që drejtësia ka mangësi, po ka gjyqtarë shumë të mirë, pa dyshim. Politika të hynë lartë drejtësisë. Mendimi im është që duhet të reformu drejtësia. Po, vetëm se po ju pyes për një gjë, se kjo është e qartë, e thonë të gjithë, askush nuk e kundërshton reformimin. Ju e keni idenë çfarë janë juritë e qytetarëve në një gjykatë? E di. Po, ne po pyesim, në rastin shqiptar, a do ta bënte kjo besimin e qytetarëve ndaj drejtësisë në masën optimale dhe a do funksiononte drejtësia më mirë me jurinë e qytetarëve? Pra ju zotëri nderuar, pas disa kritereve të verifikuara në zonën ku banoni dhe jetoni, ju jeni një qytetar i ndershëm me karakter, të jeni pjesë e një jurie dhe pasi dëgjoni gjyqin të përcaktoni i fajshëm apo i pafajshëm i pandehur. Dhe pastaj të interpretoj ligjin. Më fal, nuk më dhamojmë gjithë qytetarët apo të gjithë popullin tani të futen në drejtësi. Tani përderi sa? Sot. Jo, nuk po themi gjithë popullit. Juriat bërbohen nga 12 veta në rastin amerikan. 12 veta nga zona të caktuara të asaj, po jo në një qytet që është... Po. Do të ishe për një po. Për një po. Pra mendoni se jemi të pjekur ne për ta bërë një gjë të tillë. Patjetër, ka shumë. Pra edhe politika do ta pranonte këtë sugjerim direkt tonin. Zor, dhe... se e pranon politika. Zor.
Njësor. Po gjyqtarët sipas jush do ta pranonin këtë sugjerim? Qytetarët patjetër. Gjyqtarët, se qytetarët sigurisht. Po edhe gjyqtarët madomenja ato që janë me karakter dhe ta bën. Unë të falenderoj që ti solle çfarë të do mendja zotri, të uroj çdo të mirë, faleminderit që ishit zë i ri, lusim sa më shumë zëra të ri. Presim mendimin tjetër qytetar. Përshëndetje. Mirëmëngjes zotri Nura. Mirëmëngjes, urdhroni. Mendoj se po. Dëshironi të argumentoni? Po, kapi më i mirë. Pa marrësi që s'ka asnjë përkatës, po di të gjykoj, edhe se mendoj të blihet, sepse populli është i vuajtur me i di hallet. Edhe ma merr mendje që duhet të merret parasysh kjo gjë. Edhe nuk është mendimi keq kjo që trajtoni juve. Po. Ju falenderojmë shumë për emisionin. Faleminderit juve zonë. Ky është emisioni i qytetarëve. Pjesa e dytë është pjesa e qytetarëve e këtij emisioni. Kalojmë në opinionin tjetër. Përshëndetje. Po, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, urdhroni. Nga Italia po marr. Po, mirë se erdhët. Are, ai uroj për emisionin. Faleminderit, urdhëro. Ne kisha një mendim jashtë edhe edhem për temën, do kisha për jurin, po do të kisha vetëm një sugjerim. Po, urdhëro. Po, urdhëro. Po, unë do mendoja që në reformimin e gjykë sistemi drejtësisë, ne pasur sepse duke parë që në këtë sistem kanë hyrë njerëz të shumë nga politika që dieta e Mobet që Sali Berisha e bëri këtë tërë vjetë dhe ati janë emra që janë futu gjithmonë në politika. Në ndërë që kjo qeveri që ka mazhorancën e votave të bëjë dysa ndërshime në kushtetut, dhe ta reformoj të drejtësi një, kreqi gjukatë në lartë dhe kushtetuse, ta shkri dhe këllë dëmë, po, vetëm se këtë e kanë politika, unë për ju pyes ju si qytetarë, zotri, a do t'ishtë ju për jurin e qytetarëve? Jam për atë, por nuk me ndoj se është kua... Ma gjeni? Po, ju dëgjoj. Jam për atë, por nuk me ndoj se është hapi parë për këtë gjë. Unë me ndoj që hapi parë do tjetë që të bëhet reformimi e gjykatave në shkallë me parë. Po, i sistemi gjyqësor, se gjykatat nuk asit të reformojnë, po sistemi gjyqësor do reformojnë, kjo është qartë. Reforma drejtësisë, në përgjithësi, të bëhet apeli. Shkallë e parë, apeli dhe gjukata, jo, si e ka Kosova, gjukata supreme që qëtë, edhe të shkrien dhjetë to. Dhe atere mendoj se mund të hyrë në vonë, mund të hyrë edhe kjo juria popullore. Okej, nuk mendoni se mund të përshtatë. A nuk e momentin, nuk e shakoma. Okej, faleminderit që ishit në studio nga Italia. Në fakt, Italia nuk e ka këtë praktikë, por ka dhe vëndet e Europos të cilat e kanë këtë praktikën e jurisë e qytetarve. Përshëndetje. Mirëmëngjes, urdhroni. Nga Athina flasim. Kënaqësi, urdhërozoj. Po, unë do dëshiroja, po faktikisht do përgjigjem jo. Arsyeja është se kjo është shumë si proces shumë demokrat, po problemi është Shqipëria shumë e vogël, edhe ajo nuk mund të ndodhë për arsye se nuk është Amerika, që njerëzit nuk njifen, nuk ndikohen, me gjithë se ata, dhe më thënë, ajo juria populore është dhe i momentin e fundit nuk e di asë një. Ju sa ko keni që keni ikur zonë nga Shqipëria? Kam 20. Sepse, unë në lagjën time njohë vetëm ata tradicionalit, pjesën më të madhe nuk e njohë, janë të ardhur, dhe nuk është si para viteve 90 që ja dinim edhe sa luk ishte në shpi. Po? Ralinja? E kuptoj këtë që më thonë ju, me gjithë ne kemi higje shumë vite që kemi higur, po kemi në mardhane me Shqiprin, vinë në Shqipri, e njofim, ne flasim për Shqiptarët. Shqiptarët ndikohen, Shqiptarët janë ndryshe, janë shumë populli vogël, dhe kjo është shumë e vështirë të bëhet në Shqipri. Më duke se qëndron pik vështrimi ju, ajzaj. Po. Ju falendet, po. Unë mendoj se në Shqipëri drejtësia do bëhet kur të kthehen ata djemë që janë kaq mirë të mësuar. Po, edhe këtë informacion nuk e keni. Një pjesë e mirë e tyre që kanë studiuar jashtë janë kthyer dhe po kërkojnë punë, një pjesë janë stabilizuar me punë, një pjesë e gjykatësve, prokurorëve, avoketërve janë të studiuar jashtë, pra nuk është situata aq e zezë sa mund t'ju duket. Okej, kam dëgjuar, veç kam parë... Më vjen keq zonë, Alinja.
Shumë faleminderit që ishit në studio. Ju uroj çdo të mirë dhe sa më shumë gjithë përfshirje, zëra të rinj dhe jemi të hapur, emisioni është pa filtra. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhëroni. Unë mendoj për një jo. Dëshironi të argumentoni? Për arsye sepse në këtë kast politike që ka bërë gjëmëti populli, vetëm një uleks mund t'i fusi e t'i dënoj për këtë që i kanë bërë, për ndryshe këto nuk i dënon kusht, nuk futen në burg, djegin Shqipërinë, prap do t'a djegin e në burg nuk futen. Kjo sugjerimi jonë sot, është rishtazi, se e kam përmendur ekspertë në ndryshëm, është një sugjerim që ju, që keni kaq skepticizëm ndaj sistemit politik, të jeni pjesë e sistemit juridik. Ju të, mos të dënoni ju, a ju përcaktoni në juri, në mënyrë kolegjale, i diskutoni gjëra dhe thoni që është i fajshëm apo i pa fajshëm. Dhe pastaj përgjegjësinë penale sipas ligjit e bëjnë kompetentës, sigurisht. Ore, këto nuk ka kompetent këtu, vetëm u leksi se këto i bënë grë për këti veni si që kanë bo, e kanë fut popullin, e kanë qënë këtë gjendje ku ka ra popullin. Po, të falenderoj, zotri Gjesole, mendimin të në të lirë, të urej gjdo të mirë. Ne vazhdojmë emisionin pa filtra duke lutur gjdo njërin për jush. Në rast se do të kishim do një jurist, do ishte akoma më interesante. Përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, i urdhroni. Me zemë do doja pa. Me mundet të ftohtë, ja. Është, si sa dhe e zonja një popull i vogël, një popull që ja gjem anën, mikun, për çdo gjë, një popull akmarës në fund. Unë kam një ta afërmin tim që është një gjukat në Amerikë. E shqiptarë është. Po. Dhe atje është më ndryshë. Nuk e ke frikën, nuk e frikë. Jo, edhe atje ka pasur rast e zonjë, dhe më thënë ne i paktën në përmjet gjuhës artistike se s'kemi patur fatin të jetojme të punojme atje. Po dhe atje ka ndërhyrje dhe atje prokurori kërkon të bindë të jurin që është i fajshëm, avokati kërkon të bindë që është i pafajshëm, vet njerëzit e të pandehurit apo të pandehurës komunikojnë me jurin, nuk ka përsosmëri, askund. Ashu, po flasë për gjyrat volta, se gjyqen me peshë, dhe të shumë trinë që të shkosh. Po të në këtë punë në Shqipëri, është shumë shpejt. E besoj, jemi shoqëri në zhvillim, duhet pranuar, nuk jemi shoqëri e zhvilluar. Ajo është, ajo. Po, ju falenderoj zonjë që ishit në studio dhe sollët një mendim krejt qytetar. Ju urojë gjdo të mirë. Ne vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër. Sigurisht ne e sugjerojmë për politikë bërjen, ju e sugjeroni. Përshëndetje. Përshëndetje, për ime. Mirë se erdhët. Dëshironi të argumentoni? Po duke hejtë që thmonë atë i kacit në kur 6 mujer. Oso se bëjmë pra patoj të pesa ka dëgjati një minim kotë. Po thot një lafi u popullor që kupshtin një katon, i blu një mulli. Dhe ku t'japin një minim dhe më dhe të përse dhe që kacit pas e ka qikë më të vështirë për të kërë. Po e ka më të vështirë të marri para, sepse e sugjeron kush fiton një gjyqtari, gjyqtari interpreton ligjin. Po e sugjeron juria qytetarëve që ky është i pafajshëm apo i fajshëm. Po pra ty e ka dhënë çik më dështim për çet korruptohet, u kam se do jap i rezultat. Ne edhe do të riste besimin e qytetarëve në sistemin e drejtësisë. Ndaj drejtësisë. Se do ishin të integruar qytetarët. Drejt. Po Republika e Shteteve të Bashkuara të Bathorës. Faleminderit që ishit në studio. Urime për emisionin. Çdo të mirë. Vazhdojmë transmetimin e emisionit pa filtra duke lutur çdo njërin pa dallim fe, krainë, ide apo parti politike. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhroni. Ashtë të vajtë, sa më shumë, atë më pasë mund të më lijenë, se shpazari ma fërsa, dhe në shumë lekshë të gjesë atë shumë, dhe shumë njëra. Po, është puna të integriteti, në fakt të kë intelekti, të të nëfësie për gjikore, të të gjurie. A dojnë atë rojnate, a dojnë kretar partia, a dojnë jo, kriteret janë qytetare, janë njerëz të thjesht, nuk janë jurista, por që zgjidhen me mendimin edhe të komunitetit drejtë rollu, që thonë që bëhen studime, është njeri i ndershëm, pamërsi se qa përfajson nga formati kulturor, a i do të dëgjoj gjyqin, ka detyrimin të dëgjoj gjyqin, do ketë një pages pa dyshim për atë punë, dhe do thotë i fajshëm i pa fajshëm. A i një ndershëm për modë dhjetë, një historian. Një profesor. Po, sigurisht, edhe këto kritere duhet
konsiderohen. Një poet, një shkrimtar, një arturist, një biznesmen që ka dhurojë, që ka shpirtin që nuk rrjek, nuk dërgon për të përgjithë bajramin. Po pra, do të sugjeroj komuniteti, do i sugjeroni juve, pra, do ju pyesin juve, ju do thoni, filani është personi sipas meje më i duri. Edhe dita, nuk jam në një zonë, është vërtet që ne jemi bënë vogël, po unë di që me vogël e Zvicra, po ta marrë në një drejtim. Se Zvicra i ka 20% i ka jabanji, i ka tahot. Kërse 60% ta me të vëndëra, 50% nuk e dimi, se po afrojët, po e afrojët gjithë me gjithën, po problemi është që ne kemi qika të, këte kam komëshi, këte kam këshiri, këte kam në zona. Më thot njeri, para shumë vite në fushat, dhe në fushat në atë kopër, edhe në time. Edhe thot, unë do votoj për ju, se më tërmo, shko të këtë bimë këtë, thot se shumë komunistë, ka qenë kryetar kooperative, unë do votoj për ju. Po pse i tashmë? Në të shë, unë tashmë që, do votoj tha që ka liu Berisha në veri, mo, asë tashmë. Që aty, tha, unë më zhita. Pra, ju zotë ti mendoni se jemi në shoqëri e pjekur për ta përshtatur këtë? Jo. Jo, okay. Faleminderit, i lem prallët nga eksperienca partijake. Presim opinionin tjetër, lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, dëgjoj veten, dua të dëgjoj mendimin tuaj. Ju lutem flisni. Faleminderit që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne presim opinionin tjetër, çdo njëri prej jush pa dallim feje, krainë, ideje apo partie politike mund të sjellë mendimin e tij qytetar. Përshëndetje. Mirë dita, zotë Artur. Mirë dita, urdhëroni. Unë edhe isha për opcionin e parë, po, edhe pse me një rezervë se korruptohen, po me gjitha të edhe isha për opcionin po. Po mund të edhe... Kush korruptohet më shumë si pas ju, qytetarët apo gjykatësit? Unë për që qytetari korruptohet më tepër, përse se gjykatësi ka bërë një farë betimi, e ka bërë një farë... Jo, bëjnë dhe ata betimë, po u futën... në sistemin e drejtësisë kur hyn betimin. Dakor, me gjithë ata unë e mbështesja pse, sado i qytetarë ndoshta si mund të kenë kulturë juridike, them, që truri i njeriu ti mjafton, jo sipas studimit të fundit, i mjafton një sekond, më pak se një sekond, për të kuptuar që Artur Nura apo nuk thotë të vërtetën. Kështu që mendoj që është një diçka që do ta ndihmoj shumë, do ta ndihmonte rritjen e besimit të shoqërisë ndaj sistemit, sakt. Ju falenderoj që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë. Ne presim opinionin tjetër, lusim çdo njërin për ju, sa më shumë zëratri dhe sa më shumë gjithë përfshirje. Përshëndetje. Alo. Urdhëroni. Alo. Po, urdhëroni zëratri. La Italia po flasë. Mirë se erdhë. La Italia po flasë. Po, urdhëroni. Ligo. Urdhëroni. Ne si popull besorë vetëm atëre, ku të zbulohet qështja e Zërbetit, e një senjararit, e glasës të Azemajtarit, e tjere, vetëm atëre beson popullet. Po unë po pyet sot, a duhet popullit ketë përfaqësues të tij në sistemin e drejtësisë? Kjo është pyetja sot. A duhet populli, pra populli si ju, të ketë përfaqësues të tij në sistemin e drejtësisë, jurinë e qytetarëve, të cilët të përcaktojnë parimisht fajsinë? Patjetër, patjetër, një përfaqësues nga populli duhet të jetë anëtar i gjykatës. Jo, përfaqësues nga populli. Ju keni dëgjuar për jurinë e qytetarëve në sistemin e drejtësisë? Bëhen o 10, o 13, o 8, kjo përcaktohet në bazë studimeve, që janë qytetarë të zakonshëm dhe japin vetëm mendimin se i pandehuri, çështja, drejtësia, shkon nga njëri krah apo tjetri. Është gjeni të kush e bën. Po pra, unë këtë po pyes, a jemi ne të pjekur aq, sa ta bëjmë një gjë të tillë? Se shoqëritë e pjekura e kanë në fakt, shoqëritë e zhvilluara e kanë këtë praktikë. Ne jemi të pjekur zotëmi, por nuk kemi politikanë. Politikanë po, nuk kemi politikë të pjekur, e kemi të djegur, thonë ju. Faleminderit që ishit në studio. Ju uroj çdo të mirë. Ne presim opinionin tjetër qytetar, lusim çdo njërin prej jush. Në rast se do të kemi jurist, do ishte interesante. Përshëndetje. Përshëndetje. Ne tash jemi të njohur me të sistem drejtësie dhe klasën politike. Klasa politike është munduar që vazhdimisht ta shkatërroj sistemin e drejtësisë dhe këtë po shikojmë rast pas rasti, e pa me 10 vota në prezencë të juris, ishe dhe ambasadori amerikan, u vodhën hapur 10 vota e fitoi Lulzim Basha, shikojmë gjithashtu se gjyqtarët, prokurorët janë njerëzit që janë shoqëruar me pabesi, kurthe,
janë njerëzit më gjakatarë që kanë kriju krimen në Shqipëri. Tashi si duhet të verifikohet kjo vërtetësia e gjyqeve që bëjnë këta njerëz. Unë mendoj që shumë e domosdoshme transparenca dhe ndëshkimi i gjyqtarëve. Transparenca është edhe jam plotësisht dakord me këtë temë që duhet të jetë për arsye sepse vëzhgimi dhe transparenca janë armiku numër 1 kundër korrupsionit. Kur janë qytetarët pjesë e gjyqit, transparencë është. Po. Është tepër domosdoshme edhe të inqizohen seancat e dyta dhe e treta është ndëshkimi. Nëse po një vepër penale të barabartë me një qytetar të kryen një gjyqtar, nëse qytetari dënohet 5 vjet, gjyqtari, avokati, prokurori duhet dënohet 5 vjet. Nëse nuk vendoset sistem dëshkimi dhe një herë, nëse nuk ndëshkohet, nuk ka drejtësi. Kjo është aja e parë. Aja duhet. Faleminderit që folët mendimin tuaj në studio, ju uroj çdo të mirë zotri. Vazhdojmë transmetimin në pritje të opinionit tjetër. Lusim çdo njërin dhe lusim gjithë përfshirje. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhroni. Përshëndetje, përkes që shëndesis. Unë kam një menim që popullë. Tonë, kjo Shqipnia, kjo sa tjetë politika që të ndikoje. Dhe më thamë politika të komendoj e gjukatën, në Shqipni nuk të kjetë dërsi asiherë. Drejt, pra të letë tjenë pjesë e komandës dhe qytetarët, apo jo, këshu thoni jo? Po, unë ashtu me një mje më shansë, po që dhe se nuk përna përkët kështë një asi popullë. Jo, ne në qofë se në pysin, kur vje radha e votave, kur vje radha jo, në pysin. Ne letë të bindim të tjerët, bindim vetë njerë, për pushtetin që kemi pastaj të tjerët. Ju falenderoj që ishit në studio, ju uroj çdo të mirë, zotri. Ne vazhdojmë emisionin pa filtra, lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Unë jam Kirjoja. Dëshironi të argumentoni? Se besoj asë një herë drejtsin, asë në Shqipëri, asë jashtë jetë. Sepse kudo është që kesh drejtsi për të kërkuar, të asun djerit me kalash. Ndasë në Shqipëri, ndasë në shtoshe jashtë jetit. Kudo emigrante. Ja, kalashi vetëm në Rusi, në i vend komunist. Mua më kanë ndjerë me kalash. Nga, keni fjallën për atë këngëtarin që quaj kalash? Greke. Po. Ose vërtet. Po. Që që nuk e besen kur. Po, të falenderoj zonë që solët me dimin tuaj të lirë. Ju uroj çdo të mirë. Ne vazhdojmë transmetimin e drejt për drejt me opinionin tjetër. Përshëndetje. Po, urdhëroni. Alo, mirëmëngjes, Suri. Mirëmëngjes, urdhëro. Flas nga Athina, ju flas. Po, mirë se erdhët, mendimi juaj. E mendimi im është që është shumë e goditur, është shumë e qelluar ky veprim që qytetarët shqiptarë marrin pjesë në jurinë e qytetarëve që quhet ndryshe. Drejt. Sepse mendimi im është që kjo ka funksionuar dhe në Athinën e lashtë, domethënë është aja e Athinës lashtësh, po. Pra, edhe mendoj se është shumë e goditur, do jetë shumë demokratike edhe është shumë e mirëpritur. Ky është mendimi im. A është e pjekur shoqëria jon për ta bërë një gjë të tillë, kur themi shoqëria, politika, klasa e juristëve, edhe qytetarët, edhe intelektualët? Patjetër, them se ne shqiptarët, në përgjithësi shqiptarët jemi popull intelektual. Unë personalisht kam dyshimet e mia, edhe për veten, edhe për shoqërinë. Sen se ne jemi popull me intelekt, se kemi, do më thënë, kemi grua... Në fakt, shumë gjumë, sojmë, shumë përshtatemi në botë, e drejtë. A, bravo, përshtatemi dhe sen se kemi pjekurit. Drejtë. Sen se kemi pjekurit që qytetarë. Të falenderoj, të uroj çdo të mirë, kërkojnë ndjesë për kohë. Vazhdojmë transmetimin e drejtë për drejtë në pritje të opinionit tjetër qytetarë, duke lutur gjithë përfshirje sot, kemi vërtet gjithë përfshirje. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, jeni në studio, ju lutem flisni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri, mendimi juaj. Nga mi mendimi që ajo të bëhet, po jo me qytetarët, që të marrin të Kotev. Jo, le të marrin nga Durrësi për jurinë e Tiranës, për shkak. Nga Vlora për jurinë e Durrësit. Nga Tropoja për jurinë e Vlorës. E kështu me radhë. Po, Artur, do fillojnë, do shiten edhe ata që do marrin pjesë në juri pasaj. Po pra të po them unë, për Vlorën le të marrin nga Tropoja, për Durrësin le të marrin nga Elbasani. S'ka asnjë gjë të keqe, Tirana është e vogël tashmë,
rrugët janë shtruar. Po, po pse është një opcion kjo që diskutohet? Ky është një opcion që është diskutuar në mënyrë modeste, ne po e nxisim, ata po diskutojnë reformën në drejtësi, ne po ja sugjerojmë që ta konsiderojnë dhe këtë element, unë do ta bëj në studio edhe me ekspertë të fushës, sigurisht pastaj vendoset në vendim marrjen e politikës dhe juristëve. Do të thotë ashtu do të gjejë mirë më mendoj. Edhe unë kështu besoj, ndaj e shtrova. Ah, okay. Po, unë jam BP. Po, të falenderoj, të uroj çdo të mirë. Unë sigurisht e shtroj në mënyrë të arsyeshme. Ju pyes në mënyrë realiste, jo në mënyrën parimore, pra dëshiroj. A është e mundur është pyetja? Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdhroni. Populli është gjykatësi më i mirë në gjithë vendin dhe në gjithë botën. Populli ka, populli zgjedh deputetët, populli zgjedh. Po, po, populli është pushteti në të drejtën në gjykimin e votës. Dhe unë, atëre në kohën e Enver Hoxhës, një kontrol punëtor binte e kishin fesh, shatat fesh dhe i dridheshin kemë sekretarit byros dhe kryetarit kooperativës. Sepse në popull ka njerë shumë në ndershëm, ka njerë shajtë ndershëm sa ati gjyqtarit që ka mbaruar me mua, që një pjesë nga ta janë mësush, ka punua në malet e Sinjës, fjallë avien, apo në malet e Granozit, fjallë avien, tani janë gjyqtar, ata nga popull kanë dalë, ata kanë mësua dy libra më shumë dhe janë bërë gjyqtar të kaliberishës. Pra daj të ketë kontrol punëtor, do kontrol do më thamë... Qytetar, jo punëtor, tash i pushteti jo i klasës, të kjo nuk sugjeron të shkojmë. Edhe unë jam për mendimin po, po. Që gjithmoni shto gjithë duhet tjetë e kontroluar nga mrapa. Po, të ketë një, një mekanizm vetë kontroli, dakord. Faleminderit që ishit në studio, ju urojë çdo të mirë. Presim opinionin tjetër, lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Mëngjesi. Mirëmëngjes, urdhroni. Tash ke për momentin duhet fare thjesht të ketë gjykata tash. Për shembull, prokuroria drejton 25 vjet burg për vrasje, prokuroria ai çik gjykata fal tash. Ku mori këtë mend prokurori për këtë ota? O do të drejtohet prokurori si ka dhënë këtë drejtim, o do të drejtohet gjykatësi që e fali? Po pra, kjo. Kjo ekstreme tash. Ky shqetësim, a do të zaurohej me me jurinë e qytetarëve sipas jush? Po tash nuk janë as juristë qytetarë. Që të shkojnë të gjykojnë te, edhe ke bat një... Po ti po i gjykojnë ata pa shku atje, pa i një gju, vetëm duke lezu në i lajmë këtu dhe në i lajmë atje, pra një lajmë ndroqë, një lajmë në kashar, edhe po jep një mendim. Po të ishit atje, ju do të ishit më i ndërgjeshëm se kush e ka përgjesin, apo jo? Dhe, s'ka rëtë alë, akoma... Se ne gjykojmë nga këtu, pa ditur asë gjë. Po le t'jemi atje, edhe të gjykojmë tamam. Nuk jam kundërshtim me këtë, por mua më duket fare thjesht të bëjmë habit gjykimit tinë. Prokurori jep patjetër 25 vjet ose 15 vjet aty te nga burgu. Kjo kem shqetëson mua. Ligjet i ka bërë tani. Ky shqetësimi jot me duke pas ti përfaqësuesin tat atje. A ule? Po. Okej, ju nuk dini të jepni përgjigje. Faleminderit që ishit në studio. Unë ju lutem të jeni racional, që do të thotë të përdorni arsyen dhe jo emocionin. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Po, përshëndetje. Po, mendimi juaj, zonjë. Do isha shumë dakord se të kishte pjesëmarrje nga populli, por me një kusht, të zgjidheshin njerëzit më të ndershëm, njerëzit më të mirë. Po, sigurisht. Ky është parimi bazë i kësaj. Jo me telekomandim, siç bëhen për politikën. Sepse pastaj nuk ka kuptim që janë qytetarët e para, e dyta. E them me bindje të plot, kam qenë në shumë vende të Evropës. 5-6 vjetë në Angli, kam që në Austri, kam që në Itali, vërtet jemi një popull inteligencë. Gjyna që ne jemi në këtë katandi ekonomike vëndyrën. Meritojmë më shumë. Prandaj t'japim njerëzit më të ndershëm, njerëzit që janë më të përkushtuar për të dhënë drejtësi. Shumë faleminderit. Faleminderit ju, zonjë, që telefonua dhe solët mendimin tuaj. Lusë sa më shumë nga ju. Linja është e hapur, ju vini direkt në transmetim. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhroni. Po, unë jam i mendimi që drejtësia duhet të ndërvoset sot për sot drejtësia në parën të këtët. Por... Pytja sot është, a, besoni ju se ne si shoqëri politike, kur themi politike, ju qytetarët, përfaqësuesit politik,
përfaqësuesit juridik mund të përshtatin përfshirjen e juristëve qytetarëve të thjeshtë në gjykata? Po, patjetër, është shumë e sigurt. Jemi të pjekur ne për ta bërë këtë gjë, thonë ju. Po, është, ajo është sigurt. Se nuk po pyes në mënyrë parimore, ëh, se parimore e di që do të përgjigjesh në mënyrë absolute, po. Por a janë gjasta që të ndodh kjo në mënyrë më thjesht, po e bëj pyetje. Po, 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 ajo është shumë e sigurt, shumë e sigurt. Çfarë apo më tash gjykatësi më mirë që thonë zonja apo pa gjykatësi më mirë para drejtësisë së popullit. Drejt. Okej. Faleminderit zotri Isollët perceptimin tuaj. Ju uroj çdo të mirë. Ne presim opinionin tjetër, lusim gjithë përfshirje kulturore, gjeografike, europiane, pse jo, shqiptarët janë në gjithë Europën, edhe për te kontinentin në rast se do kemi. Përshëndetje. Po, po, urdhëro. Unë duhet të thonë se sondazhet tuaja ja ka dhënë mesazhin diskutojmë në Shqipëri e çdo politikoni e çdo partije që janë do. Por nuk u vesh kush, nuk duhen ta gjën sondazhet. Juve keni bërë ato sondazhe që s'ka pse pyetet më njëri e di shumë mirë kush do të. Po zotri, po e mira nuk bëhet kollaj, për të prishë gjë e prish kollaj, e prish për herë. Për ta ndërtu do punë, do kohë, do energji. Sondazhe pyetje, sondazhe janë ta. Jo. Po unë ka thonë la vetë vetë. Po dëgjoj unë po dëgjon dhe populli. Po. E ka thonë opinionin tuaj. Për gjithë për para jush. E ka dëgju kush do, po nuk do të dëgju. E fjata nuk do dëgjon. E fjata do të shkatërroj Shqipërinë. Po le të na dëgjojë Majta që thoni ju na dëgjoj. Edhe ta konsideroj këtë sugjerim tonin. Nuk kemi çfarë bëjmë ne si popull. I kemi thonë la vetë tona. Faleminderit për jush. Faleminderit për jush. Edhe ju lusë të jeni racionati, do të thotë të përdorni arsyen. Përshëndetje. Shëndetje. Po, mirë se erdhët, të urdhëroni. Po, shaj për të krapës. Mhm. Lutë, mbaj një receptorin më afër. Po, urdhëro. Njës, për shaj për të krapës, drejtësia publiku, të drejtësia, po vjen duke u zbehu. Po, është në nivele... Në nivele minimale. Po, ka një budget janë mushë me fukarejnë. S'kime pas. Po, pyetja është, futja e jurisë qytetarve, a do t'a përmison të këtë panoram që sa po bot ju? Po, do t'a përmison të. A jemi ne si shoqëri e pjekur për t'a bërë këtë gjë që të përmisoj këtë panoram? Që ose do të pjesë shoqëria shqiptare, drejtësia, Do jetë ma e mirë. Do jetë ma e mirë. Po, të falenderoj, zonjë, ishte kënaqësi që u pata në studio, të uroj çdo të mirë. Presim opinionin tjetër, lusim çdo njërin prej jush. Përshëndetje. Po, urdhëro. Kisha një sinqerim juve. Po, urdhëro. Kisha një sinqerim. Po, pra, po ju dëgjoj, urdhëroni. Po, unë kam një halë të masë, po nuk morë për të gjithë halin, po më përgjithësi, se mu më kanë vëra djalin dhe më kanë duhet posë për së gjalli. Fjasë më ka burreli, nga fjosti, burreli. Dhe tani, une duhet të bëjnë një sinqerim për drejtësinë. Po, urdhëro. E di që gjykata e gjyqi regjistrohet në audio. Mirë po, unë kërkosha që të gjitha gjyqet të monitorohen me kamera shtetërore ose ligjore, sepse avokatët dhe gjyqtarët punojnë edhe me shenja, sepse kanë frikë se regjistrohen në audio, dhe bëjnë me shenja, me dorë, me kohë, korrupsion, shkelin syrin, ja për rastin tim, prokurori kishte dhënë 2 burgime të përjetshme, kurse gjykata i shkelin syrin të pandehurve dhe e dha me 25, 15 dhe 17, tut kush e ka dëgjuar për një gjukat të burrelit. Po pra, për transparentë është edhe sugjerimi jonë, sot, për fajsimi qytetar. Falenderit, emisioni, shumë i mirë juaj. Pra ndaj? Po, Radinja. Okej, zotri, ju falenderoj, sigurisht rastin tuaj. Po, mos e ndërpresi regjia, po. Un kam marr kamera private ose kam dërku kamera. Po nuk të lejojnë për të regjistruar pa vendimin e gjykatës.
dhe nuk lejoshin që të futshin kamera me në mësan. Jam shumë dakord me sugjerimin tuaj, duhet të regjistrohen, mundësit jam po regjistrohen gjitha gjëra sot, pse të mos regjistrohet sistemi i drejtësisë, jam shumë dakord me mendimin tuaj. Jo vetëm në sistem audio, por edhe video. Audio të filmohet se gjyqtari shkeli syrin a ti të pandehuit dhe i tha që mos foli pandehu se ta kom dhanë bugu në ullet, nuk kom të nu me bugu për jeqëm. Nuk i tha bilit pandehu, i tha me emër dhe me një kupin, unë deshe të ngresha si palet dëmtume dhe aji me rrëfër dhe policive me nëzori jashtë. Po, ju falenderoj dhe... që ishit në studio, sigurisht ju mirë kuptoj Të keni një fatkesi të tillë padyshim që keni të drejtën e Zotit edhe të shqetësoheni ndoshta në mënyrë edhe të tejkaluar në raport me ligjin, por duhet mirë kuptuar. Ka një fjalë turte italiane që thotë comprendere e perdonare. Të kuptosh është të falësh. Të uroj më të mirën e mundshme, sigurisht nuk mund ta zgjidhun këtë, por do ta trajtoj nevojën në nivel profesional, nevojën e regjistrimit edhe me video në emisionet e mia. Ja u premtoj. Vazhdojmë transmitimin e drejt për drejt në pritje të opinionit tjetër qytetar, kemi edhe një ose dy telefonata maksimumi. Përshëndetje. Përshëndetje, zoti Nuri. Urdhëroni, Nura. Nura, më falë. Po, s'ka problem, urdhëro. Prokuroria sot po. dhe drejtësia është bërë si puna saj kanatjere zgrisur, shpreje që thot popli është bërë si kanatjere zgrisur. Nuk e nga e ka. Po pra, do ishte kjo një anë, një kontribut. Të lutem, po. Të lutem, të kuptojë, kuptona për se jam pak i vaur me këtë. Të lutem, kjo sistem e ka prishur vetëm Sali Berisha. Gjithë kush ka gjinafet e veta, por sistemin e drejtësisë e di gjithë populli. E di gjithë populli që sistemin e drejtësisë e ka prishur vetëm Sali Berisha. Po mirë, tashi ne po pyesim për një element, zotri nderuar, ne pyesim çdo ditë një temë, jo të gjitha temët, në një ditë dhe arim ke askundi. Me vëmendjen më të madhe, e ndjek me vëmendjen më të madhe. Më vjen mirë. Si qytetar, si shok, si vëlla, si miq ashtu. Nuk jam në kapën e di që Shqipëria të punë. E di që po ne po na bën bota në gojë, drejtësia. Le të ne punën e parë që bëm, prishim drejtësinë. A është e vërtetë kjo? Jo, unë nuk e shoh kështu. Se ti thua gjithë bota dhe flet ti në emër gjithë botës. Jo. Po si që ka kjo kështu? Në kote në verit, niste në verit dhe flisim gjithë në korna. Po jo mëse nuk është bardhezi realiteti. Jemi shtetë pa drejtësi më zotin Uri. Po më po kemi probleme në drejtësi është plaga më e madhe. Po jo që është, janë gjithë gjyqtarët korruptuar. Jo që asë një nuk bën drejtësi. Nuk janë të gjithë, po. Po pra. Po pra po, kanatjerja është e grisur, jam dakord me metaforën tuaj. Po kjo mund të arnohet. Ne po sugjerojmë një lloj arnimi sot, jo të gjitha për herë. Arim ke askundi. Dakor, sa dakor, po. Kryeministri, e kujtoj pari kryeministri, do t'i tasi të gjithë prej dore. Dhe jo, kryeministri duhet bëj sistemin e drejtësisë të duhur. Nuk ka nevojë kryeministri të shkojë të kapi për dorë gjyqtarët. Kjo është mendim kreti gabuar. Po. Kështu që unë jam për një mjet për një po. Nuk po pyes këtë gjë në fakt, nuk po pyes. Jurinë e qytetarëve, a e kemi ne shoqëria politike, jemi aq të pjekur sa ta bëjmë? Po pra, po nuk diskutohet, po ne nuk kemi drejtimin se të gjitha i keni. Okej. Të falenderoj zotri, të uroj çdo të mirë. Unë lus racionalitet për çdo njërin prej jush, do thotë të përdorni arsye. Ju kuptoj bindjen tuaj politike, shqetësimin tuaj me politikën, sistemin e drejtësisë, po në rast se nuk jemi të arsyeshëm, ne arrim vetëm ke askundi, nuk i shërbejmë as vetes. Sot të nderuar miq, sollëm në vëmendjen tuaj përsëri besimin e ulët të shoqërisë ndaj sistemit të drejtësisë. Dhe pyetëm për një element të caktuar në praktika perëndimore, kryesisht SBA, Kanada, Norvegji dhe dikut tjetër. Besoni ju se ne si shoqëri politike mund të përshtatim përfshirjen e juristëve qytetarëve të thjesht në gjykata, 56% besoni se po, 25% nuk besoni se jemi kaq të pjekur, dhe 18% nuk dhanë një përgjigje të qartë. Lutem çdo njërin prej jush ta bëjë një gjë të tillë, duke votuar në www.shqiptara.com/pull, aty të përzgjedh, dhe sigurisht në profilet e Ani Reportit dhe të shqiptara.com në Facebook, t'i japi dhe komentet e ti. Nga unë Artur Nura, miru pafshin,